Përshëndetje të dashur fëmijë. Jeni bërë gati të fillojmë lëndën e gjuhës shqipe? Jemi te klasa e dytë, mos harroni. Cila do të jetë tema për sot? Shkruajmë hyrje dhe mbyllje përallash. Do të thotë dikush nga ju akoma me përalla? Po janë kaq të bukura fëmijë. Prandaj do të vazhdojmë dhe pak me to. Atëherë, të vazhdojmë. Çfarë ju kujton kjo figurë? Besoj se të gjithë e keni kaluar një situatë të tillë. Për mua, kjo do na kujtonte më njëherë përallat. Tjetër fëmi. Librat. Prindërit. Gjyshërit bashkë me ta. Gjumi. Ëndrat. Shtrati. Mund të na vinë ndërmend personazhet e përallave dhe të tjera si këto. Dikujt mund të vinë në mendje edhe një mërzitje e vogël sepse e ka zënë gjumi dhe nuk e ka mbaruar përallën, por ja kërkon prindërve të nesërmen. Atëherë, fëmi, kemi përallën e tre derkucëve. E keni një përallë të njohur. Besoj se të gjithë e keni lexuar ose parë ose dëgjuar diku. Çfarë do të bëjmë sot? Mësuesja u ka dhënë të shkruar përallën, ne nuk do ta lexojmë të tërën. Por do mundohemi të tregojmë cilat janë pjesët e një përalle. Pra, pjesët kryesore të saj, ashtu si pjesët e tjera tregimet, pra, edhe përallat kanë tri pjesë kryesore. Cilat janë këto? Hyrja e përallës, fëmi. Të shohim se cilat janë fjalët e hyrjes së kësaj përalle. Këto do t'i lexojmë mësuesja. Na ishin njëherë tre derkuc. Ata jetonin pranë një pylli me nënën. Një ditë, nëna u tha se ishin në rritur dhe duhet jetonin në shtëpitë e tyre. Kështu, ata vendosën që të ndërtonin se cili shtëpinë e vetë. Dhe ju e dini pastaj si vazhdojnë në qarja. Pra, derkuci më i madhë, paksa më dembeli, e ndërton shtëpin me kasht, vëllai i dytë e ndërton shtëpin me dru, ndërsa vëllai i tretë vonohet më tepër se të tjerët. Pra ai është më puntori, ai e ndërton shtëpin me llaç dhe me tulla, një shtëpi tepër të fortë. Por çfarë ndodh kur vjen dimri? Ujku i uritur vjen afër shtëpisë së vëllait të madh, i fryn dhe ajo fluturon. Ai mbetet pastre dhe shkon tek vëllai tjetër, e njëjta gjë ndodh dhe me të. Ujku vjen përsëri aty e fluturon dhe atë shtëpi me frymën e tij. Dhe të dy vlezrit mbeten pa shtëpi, atëherë të dy të friksuar dhe të tmeruar shkojnë tek vllai i vogël, tek shtëpia e fortë. Pra futen brenda, atje vjen ujku. Por çfarë ndodh atje? Pra ai shtyn dot, ai rrëson dot, ai prish dot shtëpinë ujku këtu. Shikon me kujdes. Pra ajo nuk donte t'ja dinte, pra shtëpia nuk shembet dhe ujku u ngjit mbi çati dhe u hodh nga oxhaku. Kjo, fëmi të dashur, e shkruar të por që a tregoj mësuesja, ka të bëj me zhvillimin. Pra, pjesa me madhe e një prale është zhvillimi, pra, aty ku ndodhin ngjarjet. Dhe më pas, cila është pjesa e fundit, si do t'a quajmë atë? Ajo ka të bëj me mbylljen, fëmi. Pra, pjesa e fundit e një prale është mbyllja. Cila është mbyllja në rastin ton? Ta lexojmë së bashku? Më në fund, ujku i keq e pësoi, derkucët u hodhën përpjet nga gëzimi, dy vëllezrit ndërtuan shtëpi të forta, si vëllai i vogël. Të tre jetuan të lumtur dhe të sigurt në shtëpinë e tyre. Pra e pat fëmi cilat janë pjesët e një përalle. Edhe njëherë, hyrja, zhvillimi dhe mbyllja. Ne sot do të merremi vetëm me hyrjen dhe mbylljen e përallave. Kaq mjafton për në klasë të dytë. Jemi vetëm tek hyrja. Që të shkruajmë hyrjen e një përalle, fëmi, ju duhet të dini se çfarë do shkruani. Pra, çfarë na tregon hyrja e një përalle? Mësuesja ka shkëputur vetëm hyrjen e përallës tre derkucët dhe ndërkohë do tregoj me detaje se çfarë na jepen te hyrja. Kujdes, fëmi. Atëherë, te hyrja na tregohet koha. Pra, kur ndodh ngjarja dhe cila është koha këtu, pra, na ishin një herë dhe një ditë. Koha në përpërala fëmi nuk është e përcaktuar, pra nuk është e sakt. Këthemi, na ishte një herë, na ishin dikur, pra shumë kohë më parë. Çfarë na jepet tjetër tek hyrja fëmi? Shohim me kujdes, pra kemi vendin.
të shohim ku na jepet vendi këtu, ku zhvillohet ngjarja. Pra, pran një pylli. Tjetër, çfarë na jepet tek përalla? Personazhet. Ne na jepen pak të dhëna, pra, na jepen personazhet kryesor, fëmijë, që në rastin ton janë tre derkucët dhe nëna. Por kuptohet, gjatë zhvillimit futen edhe personazhe të tjerë. Pra, përveç se personazheve ne të dashur nxënës, na jepen dhe pak të dhëna për personazhet. Pra, shumë pak, sepse gjatë zhvillimit shtohen këto të dhëna. Cilat janë këto në këtë rast? Nëna thanë që derkucët ishin rritur dhe nëna u tha që nuk do jetonin atëherë, ata do ndërtonin shtëpinë. Pikërisht këto gjëra fëmijë na tregojnë atë që do të ndodhë më vonë, pra ata do ndërtojnë shtëpinë. Të vazhdojmë. Cilat janë disa shprehje, karakteristike të përallave? Janë ato të cilat ju sa po i dëgjoni e kuptoni që oh, kjo është një përall. Cilat janë këto? I shohim dhe i lexojmë bashkë me mësuese? Na ishte një herë. Jetonte dikur. Një herë një kohë. Ishte se ç'na ishte. Shumë kohë më pare të tjerë. Pra, i patë fëmijë të gjitha këto shprehje, pra me këto do fillojnë përallat. Mësuesja ka zgjedhur për sot që ne të shkruajmë hyrje dhe mbyllje të përallave të njohura, që ju ta keni dhe më të thjesht, fëmijë, për t'i shkruar këto. Përalla e kësulkuqes është një prall shumë e njohur, por ju nuk besoj të mos a keni dëgjuar ose lexuar. Atëherë, çfarë u ka dhënë mësuesja? U ka dhënë tekstin. Pra, e shikoni figurën, ju pëlqen figura e kësulkuqes këtu. Pra, kemi një tekst, pra është pjesa e hyrjes, ajo të cilën ne do të shkruajmë, por ju nuk mund ta bëni komplet, pra sepse jeni akoma të vegjël, ne do plotësojmë fjalët të cilat janë të dhëna këtu. Sipas kuptimit. Atëherë të lexojmë në fillim fjalët që do të na ndihmojnë për t'i zvendësuar, cilat janë ato. Gjyshja e saj, kësulkuqe, jetonte dikur me kësul të kuqe dhe një vajzë e vogël. Tani gjatë kohës që kam lexuar unë, besoj se keni menduar diçka se kë mund të zvendësoni. Atëherë, ta fillojmë fëmijë? Kujdes. Në një fshat buz një pylli. Me çfarë do fillonin përallat, tham? Cilën do të zgjidhnim ne? Pa, si mendoni? Jetonte dikur. Kujdes fëmi, këtu e kemi me të vogël, atëherë ti vendosim edhe kryqin. Pra, e hoqëm këtë fjalë. Këtu është me të vogël, por këtu fillon fjalia. Jetonte dikur në një fshat buz një pylli, kujdes. Kujdes, cila jetonte? Kësulkuqe, gjyshja e saj, apo një vajzë e vogël? Cilën mendoni ju? Një vajzë e vogël me nënën e vetë. Atëherë kujdes fëmi, do t'heqin përsëri kryqin, sepse ne na ndihmon për fjalët e tjera. Për te pyllit, jetonte, këtë të zgjedhim. Gjyshja e saj. Ajo i kishte dhuruar mbesës një pelerinë, kujdes, pelerinat e keni parasysh si janë ato veshjet e veshin vajzat. Kujdes, këtë do të zgjedhim nga këto. Pra, me kësul të kuqe, pra është pjesa e kapeles, mi kësula. Atëherë, me kësul të kuqe, të cilën vajza e vishte shpesh. Kështu, të gjithë e thërisnin, atëherë fjala e fundit që kam mbetur e keni më të thjeshtë, fëmi, kësul të kuqe. Besoj se keni plosuar dhe ju me mua kështu. Të vazhdojmë. Të bëjmë një hyrje tjetër, por në formën e një ushtrimi të ri, fëmi. Mësuesja u ka dhënë të gjitha fjalit që do t'jen tek hyrja e përallës, dhe ju do të mendoheni që t'i vendosni ato si pas radhës. Kujdes, fëmi, kujtoni regula që mësuam ne, pra me se fillojnë përallat, për çfarë na njohin ato, cilën do të zgjedhim prej këtyre. Rosaku i shëmtuar, fëmi, besoj se është një përallë që ju e njini, për fëmijët të cilët ndoshta nuk u kujtohet mirë, mësuesja pua tregon pak shkurt, një ros po ngrohte vezët e saj, pra të gjithë rosakët e vegjël dolën prej vezëve, por njëri ishte ndryshe nga të tjerët, a ishte me një qafë të gjatë, pa pupla, pak me ngjyrë, pak si gri, dhe
Të gjithë filluan ta quanin i shëmtuar, vetëm nëna e donte. Ai u mërzit shumë, sepse të gjithë i thërisnin kështu. U mërzit aq shumë sa që u largua prej tyre dhe kudo që shkonte. Të gjithë e quanin i shëmtuar, askush nuk e donte. Pas peripecive të shumta, pra pas disa muajsh kur vjen vjeshta, ai takon diku një tufë me miellma. Pasi shikon ato, ai është aq i mërzitur sa që nuk do të dalë atyre përpara. Dhe ndodh diçka e çuditshme pra në fund që ne do ta zbulojmë tek mbyllja e pjesës. Por përpara se të kalojmë atje fëmijë, të shpjegoj diçka mësuesja. Rosaku nuk ishte dalë nga një vezë rose, por ky nuk ishte një rosak i vërtet. Kishte dalë nga veza e një miellme, dhe miellmat e vogla fëmijë, nuk janë si miellmat e rritura, ato ndryshojnë derisa rriten dhe marrin atë formën e bukur, sa e bukur është një miell me atë qafën e bukur të gjatë, të harkuar, ato kratë e bukura të mëdha. Tani të fillojmë. Keni menduar se cila do të jetë fjalia e parë tek kjo prallë? Ti lexojmë të gjitha siç e ka vendosur mësuesja, pastaj të mendojmë dhe të rregullojmë sipas radhës. Njëri prej tyre ishte më i madh dhe i shëmtuar. Një herë një kohë, një rosë po ngrohte vezët buzë një lumi. Nëna rosë u habit nga kjo gjë, dhe nga vezët dolën rosakët e vegjël. Si thoni, cila do t'jetë fjalia e parë? Kujdes. Kujdes, fëmi, kemi ato shprehje karakteristike të prallave, besoj se e keni gjetur. Atëherë, ta shkruajmë së bashku me mësuesen? Një herë e një kohë, një rosë po ngrohte vezët buzë një lumi. Po fjalia e dytë, fëmi, në momentin pra ajo po ngrohte vezët, çfarë ndodhi? Kujdes. E keni gjetur këtë? Pra, e dyta, nga vezët dolën rosakët e vegjël. Pasi kanë dalë rosakët, çfarë ndodhi? Kujdes. Jemi tek njëri prej tyre ishte më i madh dhe i shëmtuar. Dhe e fundit fëmi, mbeti e katërta, besoj se e kuptuat, është nëna rosë u habit nga kjo gjë. Atëherë fëmi, të vazhdojmë me mbylljen. Pra, e kuptua, bëm dy hyrje të përallave, tani do të vazhdojmë me pjesën e mbylljes. Do të shpjegojmë njëherë se çfarë ka një mbyllje e përallave dhe në bazë të kësaj, ju do mendojni pastaj të bëni mbyllje të përallave që ju dëshironi. Jemi përsëri te pralla e tre derkucëve, dhe ju duhet keni parasysh, pra, unë a lexova pjesën e fundit, unë e kam marrë përsëri, pra ashtu siç ishte, por tani do të shpjegojmë çfarë na jepet tek mbyllja e një përralle. Shohim fëmi. Personazhet, ata që bëjnë keq e pësojnë. Kështu ndodh fëmi. Por jo vetëm e pësojnë, ka dhe nga ata që bëjnë keq, por mësojnë nga gabimet dhe i përmirësojnë ato. Tjetër çfarë ndodh? Pra, ku duket kjo, fëmi? Ujku i keq e pësoj. Në rastin ton, pra, tek derkucët. Tjetër, fëmi. Ata që bëjnë mirë jetojnë të lumtur. Pra, në fund të një prallë, prandaj duam kaq shumë prallat, fëmi, sepse ato mbarojnë të gjitha me fund të lumtur. Dhe ku duket këtu? Të tre jetuan të lumtur dhe të gëzuar të sigurt në shtëpinë e tyre. Pra, të gjitha prallat mbarojnë me fund të lumtur. Kjo është e veçanta e prallave, fëmi. Të vazhdojmë me rastin ton, pra, atë që ne do të mësojmë, pra, të bëjmë së bashku. Prallën kësulkuqja, ne bëm pjesën e fillimit të prallës, pra hyrje, dhe tani do të bëjmë mbylljen e prallës. Mësuesja, pra, të shoqëruar me figurë, u kam dhënë tekstin dhe në vendet bosh, ne do të vendosim fjalët të cilat unë ua kam dhënë këtu. Ti lexojmë së bashku fjalët që ju ta keni më të lehtë për t'i zgjedhur se cila do t'jenë. Jetoj e lumtur, kësulkuqja, i ambathi me të katra, me të panjohur dhe ujkun.
Të fillojmë duke patur parasysh fjalët fëmijë, të fillojmë të lexojmë tekstin dhe të mendohemi se cilën do të zgjedhim. Kujdes. Druvari e goditi, kë goditi fëmijë, si tham, personazhet që bëjnë keq e pësojnë. Cili është ai? Ujkun, dhe do t'i vendosim një kryq fëmijë që të na ndihmoj. Pra, ju kështu e bëni tek libra, tuaj vendosni një kryq dhe ju mbeten më pak fjalë, pra e keni më të lehtë për të vazhduar. Kujdes, ai dhe nuk u duk më. Çfarë ndodhi? Pra ai jetoi e lumtur? Jo. Kësulkuqja ja mbathi me të katra ndoshta? Ta shohim? Po pra, ai ja mbathi me të katra dhe nuk u duk më t'i heqim kryqin fëmijë se nuk harojmë. Të vazhdojmë fjalin tjetër. Pra, kujdes, fillon fjalia këtu, na duhet se s'bon fjala. I premtoi gjyshes se nuk do të fliste kur, kush, çfarë kishte bërë një gabim, cila ishte kjo. Atëherë, bëhet fjalë për kësulkuqen. Këtu e kemi me të vogël fëmijë, i hoqëm dhe kryqin, por si do ta shkruajmë këtu fillon fjalia? Kësulkuqja i premtoi gjyshes se nuk do të fliste kur, kujdes, kur me kë. Atëherë, çfarë ka mbetur? Na ka mbetur shumë pak, keni më të thjeshtë për ta gjetur fëmijë, cila është fjala e duhur? Pra, me të panjohur. Ato u përqafuan fort. Vajza, kujdes, cila është fjala e fundit? Jetoi e lumtur me nënën e saj. Fëmijë, keni gjetur dhe ju kështu? Besoj se do kisha shumë dëshirë që unë të dëgjoja përgjigjet tuaja tani, por jam e sigurt që kështu i keni gjetur dhe ju. Atëherë fëmijë, të kalojmë tek prallat tjetër, pra, jemi te rosaku i shëmtuar. Do të bëjmë edhe për këtë mbylljen e prallës, ë? Shikoni sa bukur figurau, a tham susja pak më parë. Mjellmat janë të mrekullueshme, të mahnisin me bukurinë e tyre. Mësuesja u ka dhënë fjalit të ngatëruara. Jeni ju që do t'i vendosni, por si? Ti lexojmë mirë kështu si janë, që ju të kuptoni cila do t'jetë radha e duhur fëmijë. Atëherë, mjellmat e tjera u mrekulluan për shoqen e re. Rosaku uli kokën i mërzitur në pellgun me ujë. Ai u habit kur pa veten të shndruar në një mjellmë dhe sa i lumtur ndihej tani Rosaku. Keni menduar se cila mund të jetë fjalia e parë e mbylljes fëmijë? Unë a shpegova pak më parë se cila ishte pralla, do t'ua them dhe pak më vonë për sëri pjesën e fundit, se çfarë ka ndodhur në fund për ata fëmijë të cilët ndoshta nuk e kanë lexuar këtë prallë të mrekullueshme të Andersenit. E keni gjetur ndërkohë? Unë kam menduar këtë të parën. Rosaku uli kokën i mërzitur në pellgun me ujë. Pra është momenti fëmijë kur ai është i zgënjur nga të gjithë, aq shumë i mërzitur sepse gjithkohon kishte menduar se ishte i shëmtuar, por gjatë kësaj kohe Rosaku në fakt nuk ishte një rosak, ishte rritur dhe ai ishte bërë mjell më e vërtet. Si atëherë ta shkruajmë fëmijë së bashku? Rosaku uli kokën i mërzitur në pellgun me ujë. Cila do të jetë fjalia e dytë? Pra, pasi uli kokën, çfarë ndodhi me mjellmat që kishte afër? Ai u habit kur pa veten të shndruar në një mjellm. Pra, gjatë kohës që shikon ul kokën poshtë tek uji i fëmijë, shikon pasqyrimin. Pra, ai ishte si mjellmat që kishte përballë. Ta shkruajmë edhe këtë, fëmijë? Pra, ai u habit kur pa veten të shndruar në një mjellm. E treta, pra, pasi ndodhi kjo, çfarë bën ato të cilat po e shoqëroni dhe po e shihni ndërkohë? Mjellmat e tjera u mrekulluan për shoqen e re. Pra kjo është fjalia e tretë, fëmijë, dhe e fundit, pra kjo që mbeti, pra çfarë bëri Rosaku? Sa i lumtur ndihej tani Rosaku. Pra ai kishte kuptuar tashmë që ishte si të tjerët, fëmijë, pra ishte një mjellm. Ja, ju pëlqeu, besoj kjo prallë. Mos e lini pa lexuar nëse nuk e keni lexuar, fëmijë. Atëherë, një përsëritje e shkurtër çfarë mësuam sot. Si tham pak më parë, na duhet patjetër përsëritja. Ne mësuam që prallat kanë hyrje, zhvillim dhe mbyllje, pra tri pjesë të rëndësishme. Kujdes, çfarë na tregojnë hyrjet e prallave? Ato na tregojnë për kohën, vendin
dhe personazhet, pra personazhet kryesor, fëmijës e gjatë zhvillimit jepen të tjera, dhe na japin dhe pak të dhëna për personazhet kryesor, cilat janë hyrjet karakteristike të prallave. Na ishte një herë, një herë një kohë, shumë kohë më parë, jetonte dikur, ishte se ç'na ishte, pra shumë të tilla. Dhe prallat mbarojnë gjithmonë me fund të lumtur, ajo që na pëlqen shumë fëmijë, pra që duam shumë tek prallat, të kënaqemi me fundin e tyre. Shikoni sa bukur ka dhënë mësuesja detyrën sot? Pra janë dy fëmijë që kanë një libër të madh, një libër gjigant fëmijë. Shkruaj hyrjen dhe mbylljen e një pralle. Do të doja shumë fëmijë që ju të shkruanit hyrjen dhe mbylljen e ndonjë pralle që keni lexuar. Kot e fundit, nuk besoj se e keni lënë bazdore dhe prallat. Mund të kisha shumë dëshirë që ju të lexoni prallat të mrekullueshme, për shembull të Andersenit ose të vëllezërve Grimm, nuk duhet të mungojnë në bibliotekat tuaja fëmijë. Zgjidhni njërin prej tyre dhe shkruani pak pra me ato rregullat që mësuam sot, hyrjen dhe mbylljen. Kaq. Në klasë të tretë ju do të mësoni më tepër dhe pastaj do ta shkruani të gjithë prallën dhe do t'ua lexoni edhe motrave dhe vëllezërve të tjerë, që dhe ata ta argëtojnë ashtu siç keni bërë ju nga prindrit tuaj. Të dashur fëmijë, erdhëm në fund, pra mbaroi mësimi dhe për sot. Unë besoj se jeni kënaqur me këto prallat të bukura. Ju falenderoj të gjithve që më dëgjuat, mezi pres të takohemi herën tjetër. Miru pafshim!